Sali Berisha pasurve të gjata të rinsheve të shiut ishte mëngjesin e të hënës në Shkodër, ku qindra banesa u përmbytën. Berisha akuzoi drejt për drejt qeverin për përmbytje të banesave në fshatrat e Shkodrës për mes hapjes e digave. Ky është dëshmi e një papërgjegjësie të plot të këtyre qeveritarve, të cilët mram kanë hapur tunelet e Komanit, kanë derë nga porta e Zadejsh të Vaudejsh 2000 meter kub në sekund përveç se çfarë kanë derë nga turbinat. Për Berishën, qeveria nuk u ndal me vjedhjet, duke i shkaktuar dëmet të konsiderueshme banorve të Shkodrës. A mund t'imagjinoj kush, ndërkohë që importonin energji, derdhin e kishin blokuar prodhimin e energjisë, dhe tani dele thot se e bëra thot që të shtojmë rezervat. Po kuj patë sytë ti që në një kohë kur të gjitha të dhanat e meteorologjisë dëshmojnë se do kishe rreshtje të jashtëzakonshme. Kreu i Bashkisë së Shkodrës Bart Spaia kujtoi se është hera e parë që qindra shtëpi përmbyten në një mënyrë kaq të shpejtë. Në një kohë kaq të shkurtër ta gjejnë veten zonat tona të izoluara. Sepse kanë bërë veprimet si hajzut. Pas një lajmëri, s'kanë njoftuar. Dhe ti dje u the medjave që i kërkoj keshit të më informoj, që e ka detyrim ligjor. Gjatë qëndrimit të ti në Shkodër, Berisha është ndalu në një vizit ngushëlluese në familjen Rushaj, e cile humbi dy pjestarë të saj një ditë më parë si pasojë e motit të keq. Berisha inspektoi dhe dëmet në urën e Baçallëkut për shkak të përmbytjeve. Gjatë takimeve me banorët, Berisha përgëzoi dhe punën e bërë nga forcat armatosura në funksion të situatës së përmbytjeve në Shkodër.